Cântarea Linda Halile, ca njeftuarse ka humbur një person të dashur në familje. Linda ka kohë që karrierën e saj po e zhvillon në Amerikë. Ka humbur një person të dashur. Është kjo gjyshja e këngëtarës. Këtë e ka treguar më antë një postimi në Instagram. Nën, qofshe gjenetit. Shpirti ytë nuk ka me vojtë më. Kime na mungu shumë. E jam i njohin se të zoti. Që të pakten arritja me të katëtu edhe njëherë e me më thonë. Sa shumë dan e sa shumë du. Zotit është përblef me gjenet. Gushli me gjithë familjarve. My heart, my nana, rest in peace. Ka shkrua Linda Halimi.